Me banorët e rajonit numër 3 zhvilloi takimin e rallës kandidati i koalicionit Shtëpia e Lirisë Bars Pahia, duke i dhënë mbështetjen e tyre për këtë gardhë duke shprehur bindjen se Shkodra do t'jap mesazhin e fortë në gjithë Shqipërinë me 6 mars, ata i kërkuan Spahisë që në ndrejtimin e tij kryeqendra veriu të marrë vëmendjen e merituar. Shkodrant nuk duhet të joshen as nga fjalë të bukura, as nga një grosh parash. Le të votojmë të gjithë numrin 2. Zotin Bars Pahia. Momenti është historik, është shumë i rëndësishëm. Nuk është thjesht një votim që bëhet për një kryetar bashkie që ka një mandat një vjeçar. Më tepër është politik, sepse me 6 mars vendoset ekzistenca e opozitës shqiptare, ekzistenca pluralizmit shqiptar, edhe mund fillojnë orteku siç kanë filluar gjithmonë. Përmysit e mëlla nga Shkodra, me fitorin e Bars Pahisë me 6 mars mund të fillojnë orteku i një rrugtimi të madh të opozitës shqiptare të drejtuar nga profesor doktor Sali Berisha. Unë jam krejt i bindur që me rithëmelimin na do të bëjë një opozitë vërtet, vetëm një opozitë e tjera ka me në Shqipëri. Prandaj na Shkodra duhet i ftojë veten edhe herë, sepse gjithë i kanë sytë na. Unë e shoh këto votime si një mision. Si një mision për ta ndryshu këtë gjendje, që besoj nga ka prejkë se cilin prej nesh në familje tona dhe njerëzit tonë më doshtër. Një bashki pranë qytetarve duke dhënë zgjidhje problematikave që sot hasin premtoi kandidati Spahia, i cili kërkoi prej banorëve të rajonit numër 3, por edhe mbar bashkisë Shkodër, të mbështesin alternativën më të mirë për ta koalicionin Shtëpia e Lirisë. Në përmjet votës lirë me 6 mars, ne do të garantojmë se jemi shumicë në këtë vend. Ne do të garantojmë se bindjet dhe idealet, shpresat, nuk mund të jetërsoj kërkush. Vota për numrin 2 dhe koalicionin Shtëpia e Lirisë është vote një mirë besimi që do të drejtoj Shkodrën në rrugën e dur, e jo duke ja besuar atyre që shiten kauza e në përkëmbën këtë qytet në 8 vite.